Një shesh i hapur është improvisuar nga bashkia, pak javë më parë, duke u emërtuar treg i frutave dhe i perimeve. Një hapësirë në qiell të hapur, ku nuk ka asnjë kusht për të tregtuar. I gjendur në periferi të qytetit, ai qëndron i boshatisur, i rrethuar nga banakët dhe mbeturinat. Bashkia e Durrësit ka qenë e prerë për tregtarët e frutave dhe perimeve të qytetit. Ata duhet të ushtrojnë aktivitetin e tyre në këtë hapësirë derisa të përfundojë rikonstruksioni i merkatës. Nga ana tjetër, edhe tregtarët, të cilët nuk dinë se kur do të përfundojnë këto punime, kanë qenë të qartë në qëndrimin e tyre. Ata nuk kanë tregtuar asnjë ditë në këtë vend të përcaktuar në lagje numër 18 nga autoriteti vendor. Largësia nga qendra ka ndikuar ndjeshëm në rënien e fuqisë blerëse. Numri atyre që vazhdojnë të ofrojnë këto produkte jashtë tregut të improvisuar vjen gjithmonë duke ulur. Të revoltuar, tregtarët nuk e fshehin zhgënjimin, pasi prej vitesh janë taksapagues të rregull të një institucioni që as nuk i dëgjon ankesat e tyre. Këtu nuk ka shtet, shprehet ky tregtar i frutave dhe i perimeve. Erdhën këtu, siç tham sot, kemi dhënë gjithmonë asnjë lloj kushti asgjë. Ç'do bëjmë këtu ne? Në pikë diellit? Ujo, jo, gjë jo. Ne jemi gra. Ku shkojmë neve? Një muaj të rini këtu, than, aty do shkoni. Kemi shkuar te bashkia. Ja, malli. Ç'a boj bëjon? Tu s'ka as punë, as mavri, as na marrë në plasën këtu edhe a zot ati njëri fare se ka njërës po Shqipëria për s'ka. Kemi 23 vjetë që punojmë, paguajmë detyrimet e shtetit, ikri ku doni, dhe nda që rrini shtëpi dhe nda që ikri ku doni. Këtë vi këtu kamarat i shikoj ato edhe në Afganistan së shkëshu, si kam plasë të banakëshu. Tu s'ka shtete, arrim këtu si qenin shqit. Të pakënaqur janë edhe vetë konsumatorët. Sipas tyre, ky vend i ngjan shkretirës duke kërkuar vëmendjen e institucioneve përgjegjëse. Transferimi provizor i merkatës në periferi të qytetit ka krijuar anomali edhe në çmimet e këtyre produkteve, tregojnë konsumatorët. E pa e punë se si shkretirë. E dyta, thejnë që i ka të kamerë animatan shikojë për deshe. Mendimi ime është që ofë bashkia, që ofë nga lartë, nga ministria, të jetë një si këtë popë. Ti e di si këtë popë se kjo është gjynaf. Qmimet e produkte për të kasë është me botën është si djeli me hanën. Dakor, për të kasë është me botën, qmimet janë më të lartë ato se ati. Kurse rogate, po një kosisht, më të vogla këtu e më të lartë ati. Kushtet e mizerabel. Bile, më duke si ku për e shohë virusin për kam të. Kalë për më pëtë mua, ikë nga këtu se unë të të marë me vete. Shqive shkuj, ja, shqive si Dohan, jashtë do dhe sëndarti, nuk ka asë një gjë. Po të shmime të produkteve? Jënë ngrit, jënë ngrit, jënë ngrit. Ne dohajmë sa të mundë, ku s'kemi dorim për angë. Rekonstruksioni i tregut kryesor të frutave dhe perimeve të qytetit ka penalizuar këtë kategori tregtarësh, të cilëve nuk ju ofrua një zgjidhje pranueshme, duke u shndruar edhe në një kosto të shtuar për çdo konsumator të qytetit bregdetar.